Zdilim tani këtu ushtri. Djemi matricën e anasjel të matricës. Minus 1, 1, 1, 0, 1, 2, minus 3, minus 1, 0. Tani, që një matricë të ketë matricë të anasjel, duhet së pari përsaktori i saj të jetë ndryshëm nga 0. Detyrimisht duhet jetë matricë katrore. Atër, zdilim. E shnojmë këtë matricë A. Matricë A. Pra thamë, duhet përsaktori i ndryshëm nga 0. Atër e gjim përsaktori. Përsaktori i matricës A, ose determinanti A, se, do tjetë. Këto klapat katrori i kthejmë në bija të drejta. Shumë, minus 1, 1, 1, 0, 1, 2, minus 3, minus 1, 0. Ka disa mënyra për ta gjetur përsaktorin e një matrice, ne po zbatojmë atë që quhet rregulla e Sarrusit. Duke kryer shumëzimet e elementëve të diagonales kryesore, i marim me plus edhe ato që janë paralel me diagonale kryesore, kurse ata që janë me diagonale anësore, do t'i marim, prodhimet e tyre do t'i marim me minus. Dhe do kemi, minus 1 herë 1 herë 0, minus 1 herë 1 herë 0, elementi falë. Tjetëri do t'jetë 1 herë 2 herë minus 3, plus 1 herë 2 herë minus 3. Një herë 2 herë minus 3. Pastaj, do kemi 0 herë minus 1 herë 1. Pra plus 0 0 herë minus 1 herë 1. Herë 1. Pastaj, elementet tjerë do meren me minus. Minus, do kemi 1 herë 1 herë minus 3. 1 herë 1 herë minus 3. Pastaj, 2 r minus 1 r minus 1, prapë edhe kjo me minus, 2 r minus 1 r minus 1, edhe e fundit, minus 1 r 0 r 0. Baras, vazhdoj. Kryim shumëzime të ashtë. Kjo e para, me që një faktore ka barabart me 0, e 0. Minus 1, e 1, e 0, pra përfundimisht kjo del 0. Minus, plus me minus të minus, 1, 2, 2, e 3, 6, pra minus 6. Kjo del 0, pra plus 0, me që një faktore ka barabart me 0, kjo do ndar me plus, minus me minus plus, 3, këtu janë 3 minus atër minus, pra minus me minus plus, me minus minus. 2 her 1, 2 her 1, 2. E kje fundi 0. Për fundimisht, baras, minus 6, minus 2, minus 8, plus 3, minus 5. Pra përsaktori da doli i barabart me minus 5, i ndryshëm nga 0. I ndryshëm nga 0. Kjo do të thotë që kjo matricë, matricë A që shënuam ne, ka matricë të anasjel. Ka matricë të anasjel. Atëre, të gjejmë matricën e anasjel. Formojmë matricën ndihmëse A'. Baras, një mbi përsaktorin e asë, ta shkruajmë njërë si formullë, një mbi përsaktorin e asë, do tjetë matricat, edhe pasaj do tjetë përsaktorët e a njëshit, a një njëshit, si përsaktorë këtë, a një njëshit, a një dyshi, a një treshi,
për saktorët. A2-1. A2-2. A2-3. Pasaj A3-1. A3-2. A3-3. Kjo para merret me minus, kjo tjetra merret me, kjo para merret me plus, kjo me plus, minus, plus, minus, minus, plus, minus, edhe kjo tjetra me plus. Po e pastrojmë këtë, që mos ngatrohemi. Atëherë, edhe një, matrica A' barës. Minus 1/5. Atëherë, A1-1 do të thotë, do të ecim elementarisht parë dhe shtylla e parë. Edhe mbetet ky, 1-2 minus 1-0. 1-2 minus 1-0. Tjetër, A1-2, thamë, do vime minus, do ehim elementet që ndodhe në rjesin e parë dhe në shtyllën e dytë, dhe mbeten këta, 0-2 minus 3-0. 0-2 minus 3-0. Dhe A1-3 i kjen element të rjesin e parë dhe shtylla e tretë, dhe mbeten 0-1 minus 3 minus 1. 0-1 minus 3 minus 1. Bëmë kështu rrjeshtin e parë. Kalojmë tashi të rrjeshtin e dytë. Do fillojmë me minus kjo. A2-6. Do ekim këta dhe këta. Do më thënë rrjeshtin e dytë shtyllën e parë dhe mbeti 1-1 minus 1-0. 1-1 minus 1-0. Tjetra është me plus, i ketë rjeshti 2, shtylla 2, mbeten minus 1-1, minus 3-0. Minus 1-1, minus 3-0. Dhe së fërë. I treti, i rjeshti 2, i ketë kjo dhe kjo, mbeten minus 1-1, minus 3, minus 1. Minus 1-1, minus 3, minus 1. Kemi dhe rjeshtin e fundit. A3-6. Do i kjen elementet e rjeshtit 3, shtylla e parë. Dhe mbetet 1-1, 1-2. 1-1, 1-2. 1-1, 1-2. Minus pasaj. Minus është A3-2. I kjetë rjeshti 3, shtylla e 2, mbeti minus 1-0, 1-2. Edhe së fundi, i kjetë rjeshti 3, shtylla e 3, mbeti minus 1-1, 0-1. Vazhdojmë. Ja po pastroj këtë pjesën këtu, me qenë se nuk me i mërë vend. Me bëjmë edhe shkrimi pak në vogë. A'i bazë. Matrica A', bazë. Minus 1/5, pëllim para këtë. Këtu tani, ishte 1-0, janë këta janë përcaktorë të rindit 2 dhe gjendet në këtë mënyrë. Shumëzohet prodhimi diagonalve, elementve të diagonales kryesore, merët me plus e pasaj zbritet ky prodhimi atyre diagonale. Ja për e bëjmë me gjatë. Atëre 1/0, 1/0, minus 2/1.
2, n, minus 1. Për futim në klap katrore, që të mos nga trojmë shumë. Minus pasaj. Apim një tjetër klap katrore. 0 e 0, 0 e 0, minus 2 e minus 3. Është ky elementi I dytë, vazhdojmë, 0 e minus 1, ky tjetër është në plus kjo. Edhe këtë me klap katrore pa e ben, 0 e minus 1, 1 e minus 3. 1 e minus 3. Të rimbejmë këto veprime, bejmë edhe këto të ashtë minus, minus, apim një klapë këtu, katrore, këto të rrështë të dytë, një e 0, minus, një e minus një, një e minus një. Pastaj, është kjo tjetëri, minus një e 0, minus 1 her minus 3. Minus 1 her minus 3. Dhe elementi fundit është minus ky. Është minus 1 her minus 1. Minus 1 her minus 1. Minus 1 her minus 3. Dhe këtu, kalëm nërë ishtë I tretë. Këtu do kemi njërë 2 minus njërë një. Njërë 2 minus njërë një. Po I bëjmë kua formulate këtu. Minus. Kjo tjetra. Minus njërë 2. Minus njërë 0. Ja dhe këta. Edhe I fundit është minus 1 her 1 her 1 minus 1 her 1 minus 0 her 1 to e pastrojmë këtë pjesën këtë punë dali së në duhet në që vazhdojmë apri balës Minus 1 e 500. Në një njërë 0, 0, të I bëjmë që me shpejto. Minus me minus të ka plus. 2 e 1, 2. Pra, kjo element del 2. Këtu, kjo para del 0. Minus me minus plus. 2 e 3, 6. Do dalë minus 6. Me që ka këtë minusin për para. Dhe kjo bërë 0. Minus me minus plus. Njërë 3, 3. Pa këta janë element të rrështë parë, 2, minus 6 dhe 3. Kërëm këtu, kjo bën 0, minus me minus plus, edhe minus I këtu përpara, minus 1. 0, plus 3. Kjo këtu, plus dhe këtu, 1, edhe këtu plus 3, 4, me minus të para, minus 4. Këtë element dhe minus 4. Dhe në fund, fare, kemi këtë tjetëri. Njërë 2, 2. Minus 1, 1. Këtu, minus 2, kjo 0, njërë 0, 0, njërë 2, 2, minus, me minus 2, 2, plus. Edhe fundit, minus 1. Barë se dhe njërë. Shumëzojmë këtë minus 1 pesën e futim këtu brenda. E do kemi minus 2 pesën. Elementi parë, kjo tjetëra do bërë plus 6 pesën. 6 pesën. Dhe kjo tjetëri minus 3 pesën.
Në element të rjeshtit parë, matrica prim. Të rjeshtit dytë, minus me minus plus, një e pesta. Një e pesta. Kjo del minus 3 pesta. Minus 3 pestat. Kjo do dar plus 4 pestat. 4 pestat. Të rjeshtit tjetër të si. Minus 1.5 do t'i shumëzoj të tre këta elemente e këtë rjesht. Kjo do dalë minus 1.5. Minus 1.5. Kjo do dalë minus 2.5. Edhe element i fundit do dalë plus 1.5 ose 1.5. Kjo është matrica papri. Ta që për të gjetur matrica në anasjel të kësaj, e cila shënohet ta minus 1, do tjetë e transpozuar e kësaj, do me thene e rjeshtat e kësaj, do t'i bëjmë shtylla, pra, rjeshti parë bëjmë shtyllë e parë, rjeshti dytë bëjmë shtyllë e dytë, e kështu me ratë, atëre do kemi minus 2 pestat, minus 2 pestat, 6 pestat, edhe minus 3 pestat. Pra, rjeshtin e parë e bëjmë shtyllë të parë për këtë. Rjeshtin e dytë do ta bëjmë shtyllë të dytë. Atëherë kemi 1 pesta, minus 3 pesta, edhe 4 pesta. Edhe rjeshtin e tretë do ta bëjmë shtyllë të tretë. Minus 1 pesta do jetë kjo. Minus 2 pesta. O, e prishë. Minus 2 pesta, kjo. Edhe kjo ishte 1 pesta, do bëhet 1 pesta. Pra kjo ishte. Pra kjo është matrica anasjel e asaj matrica se në ishte dhe në që në filik. Ka që pra në lidi me këtë ushtje.